Havaş havaş seve. Hajtë apim bashkë të hapje. Për shëndet i Angels dhe mirë se erdhët në ditën e dytë të vlog ma, si t'jemi në vlog ma sagile. Ika ta po. Iku, ka që kisha vashtë ma odhe eku, në vashtë, aq me nëzitim je. Pashin, pashin, pashin. Tërë, jemi në ditën, që vashtë në të dytë, të tretë të vlog ma, si nuk e di, që vashtë. Të më fani, u që se si jam vëdo me... Nësa orë, me tre orë gjumë, nuk e dhjas vetë, kam fjetë në orën 5 e gjysëm, si që e pa tek vlogu i radhës, ishim në api nuk thyem, kemi ardhur këtu në ora 2 e ca, derisa mblodha, derisa bera pak video që ju të rëgova që a kisha blerë vajtë ora 3 e ca, pas taj, thash unë do flej, nuk fjeta se editova, kam fjetë në orën 5 e gjysë 6 gati, jam quar në orën 8 e gjysë 9, diçka e tilë, shikoni që apetë këtu. Janë apur këtu gjitha robat e Angel-it të koleksionit 3. Shikoni që apetë këtu. Dekur. Nuk ka shansë të pushoj si kur gjysëmore, kështu që. Tani, do filloj direkt me kombinimet e Angel-it. Se gjitha të kurosur agati që të filloj kombinimet, kam për të kurosur dhe këto kostumet lëkure pak fare kështu nga lartë të bje. Dhe... Filoj me rilsat, kam, nuk e di, duke, apo jo, kam përdor produktet e reja të eliksir që mora, fundatina është super e mirë, ngjyra të mamë si që duhet, se e kam patur shumë të erët, ta një bje shumë drit atje dhe dukem shumë e bardhë, por për shtatët duket këtu ngjyra, shikoni, ta një po, ta një është ngjyra fik si që duhet, kam bërë një make-up super të letë sa për të bërë rilsat. Duhet të mbaroj sa më shpejt me rilsat, vajti doni të më sjelli dhe këpucë të koleksionit të ri që t'i bëj bashkë me robat. Dhe pastaj të mbledh shpinë të bëj në një punë këtu në shpi se duhet të vëmë pemon sot, por si fillim duhet të shkoj të Saudeza se kam punë dhe atje. Uroj të kemi kohë ta vendosim pemon sot. Të bëj një tost njërës akoma nuk kam grenë më ngjesin dhe pa mëngjes nuk mund të punoj. Nuk mund të bej asgjë. Kemi marrë dhe tost nga Greqia, kështu që... Por ku janë tost ato njës? Ku janë tost? Që fillova në faktë në ndjesin, direkt me lavatrisë, në duke që është në përfundim njëra se po e dëgjoj. Kështu që sot mbaroj njëra të vendos tjetërën, nuk e disa lavatrisë që kam për sot. Që t'i e kurosë pasaj, se nesër jam për sëri për rrugë, nesër në darkë. Këto e mora në Greqi. Kjo kamër vetëm gojë s'ka e shkreta që të thotë qa po hej qa po mbenë. Shikonin qa po mbenë, është mbrapa, qa rumuje është mbrapa. Mbarovi një lavatrishe, këshu që pa vendosim të një në farse dhe të vazhdojmë me tjera pas ka këshu kjo.
Miku truri ora vajti 4 gati. Un kam gjithë ditën që merrem me koleksionin e Angelit, sa do shkoja te Saudeza. Dhe ç'a shikoj? Shikoj te YouTube që më ka zënë copyrightit e video që kam postuar tek videoja e parë, Miku truri. Pra kanë kaluar një 6 orë që kur postua video, dhe më ka zënë copyright. Miku truri. Miku truri se dëm gjithë mundi dhe gjithë lodhja që kam ndej deri në 5:30-6 mëngjesit duke edituar, nuk e di muzika që zgjodha, nuk e di. Kështu që duhet futem tani të shikoj mbase e rregulloj. Po nuk e rregullova, duhet që të kush është tani? Duhet ta fshi. Edhe ta postoj prap. Kush e shikon prap pastaj atë? U pa një herë. Hajde Agile, më ndihmo shpejt. Hello. Përta me nafto edhe. O, Agile, sile këtu, shpejt! Boris në valë se ki. Sile, nuk bije kjo. Kac. Sile një balandes, shpejt, sa më shpejt. Se duhet të ndes këte laptopin e nuk pëm dizet, qa ka, kam baruar bateria, qa ka, nuk e di. E mban, se në vështë e mban. Po nuk e mban, për zoti nuk e mban. Përta. Po nuk e mban, pra unë them nuk e mban ti, merë një balandes, shpejt. Me një treshe, o Agile, shpejt, i që atë që është aty. Së në me hek, pra, që më shien të në gjënë në atje. Mirë, vetë e grafio jote, të tavolina jote, hajtë. Dhe. Ti ma ke rëguar jërë, më barmend. Të zëndezet laptopi, o Agile. Po rregulloj dot nga telefoni. Çka ka laptopi që s'ndizet? Bëjmë dot te kompjuteri jote. Po mund të shpër rregullu kështu telefon. E prej nat pjesë. Jo, po nuk duhet ta pres. Është se është gjithë hapja në fillim. S'ndizet. Çka ka laptopi, Magile? Ne ne u kaj ku pak. Miku truri tani. Ja kush më rregullon humorin mua. Ja kush më rregullon humorin, shikoni si është bërë te balli që është qirë dje, duke lozur te makina. Ç'a bën ti erga? Bebi. Ç'a bën ti erga? Bebi. Bebi me drit, ke bebin ti. Bebi. Mika. Kush është? Mika. Mika me shpirt. Ku është Mika? Bardhia. Na dhe dheja Mika. Mika. Mika, dhe dheja. Se është këtuar. Hana. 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 Ku më të? No, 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 Fike këtë se do na zënë copyright tjetër. Po shkojmë te Saudeza tani. Mindis të dyja, nuk e di, ju thash që ky vlogmas më gjeti, vlogmas i parë do me thënë, në video e parë që postove, më shkoj shumë ters. Uroj të tjera të shkojnë mirë. U mërzita jashtë masë për videon që në zuri copyrighti. Nese, e fshiva, ju thash që e fshiva dhe postova për sëri, pra tani do kisha mbaruar punë të Saudeza, po kam dhejt në një ore gjithë duke u marë prap me video dhe programin sot e kisha tepër të ngarkuar dhe u ngarkua shumë tani sepse gjela shumë brapa me punët. Duhet
të shkojmë tani te Saudesa, duhet të presim tre kostume. Erdhi dhe Doni me Elit të më ndihmojnë. Përshëndetje Eli. Përshëndetje. Mos do të thotë Eli. Eli sa po zgjuar. Dhe të mbarojmë atje shpejt e shpejt me që jemi tre veta të paktën. Të mbarojmë shpejt dhe të vi pasaj se do rregullojmë, do zbukurojmë pemën, do vendosim pemën. Dhe do ju tregoj dhe ato të reja që kam bler tek Jumbo-ja, që janë shumë të bukra. Uroj të na dalin zbukurimet. Për të dalë s'dalin, se është pemi madhe. Seriozisht, e ke pse s'ndet më thejt merja me pra? Po kur të bemi prafe? Se... O, po pse, pak na pak do të zbukurojmë ne atë? Ose gjisëm këtë vit e vitin këtë mëse. Ua, edhe më vini natë sepse njëra... Janë të bukra janë. Janë shumë bukra, shumë bukra. Në fakt unë isha doja ta bëja gold, por duke qenë se kemi data në Athinë me gold dhe Eli donte se s'bën të kuqe. Unë me të kuqen nuk pajtohem kollaj. Kjo është përfisë. Gati të kuqe janë, ju mora vishnje. Ka marrë gjitha zbukurimet vishnje dhe gold. Uroj të dali bukur se në mendje besoj se do të dali bukur, po të shohim tani. Ço do sot këtu? Normal, trafik normal. Kanë ndeshje. Çelsa more. Trafiku në Shkodër qenka sepse pas ka ardhur Edi Rama. Pas ka ardhur patrioti mas. Ka ardhur sa për sherr, sa të na bllokojnë rrugën atë në vonë. Tamam, sa për sherr ka. Ka vesh pëllushin e ri të Angelit dhe atletet e reja që bleva të Adidasi. Duhet provoja gjitha çelësat për të gjetur çelësin e dur. Erdha. Doni po kërkon për parking. Deri sa të kërkoj Doni për parking, unë filloj direkt me kostumin e parë për të prerë. Qa po bënë të shumë? Paruam. Një shjerë dhe që më të mund. Falimderi, për ta qa bëq. Ta flak e fare se do li është për dojtë. Që e ka për e. Amë. Ika. Marim vazo pra të e me, e? Marim vazo pra të e. Mbaruam me pemën, kemi ko që kemi mbaruar në fakt, më duen akoma më shumë nga këto ngjyrat vishnje, sepse janë pak, më shumë ka gold, kështu që do shikojmë mos gjim këtu të Jumbo-ja këtu në Shkodër, ose do mundojmë që të bëj vetë. Shikoni sa bukur është dhe kjo gjeja këtu dhe këtë në Jumbo e mora këtë batanie dhe shkon shumë me pemën dhe zbukurimet. Shumë bukur doli. Është fikë si që kisha imaginuar, thjesht do pak më shumë për... Do doja pak më shumë ngjyrë vishnje të ketë pema, kështu që
do duhet të blejmë ose disa lule, ose të krijojmë vetë disa topa dhe një fjongë lart ose jo yll, po do vëmë një fjongë lart. Kam shumë rroba akoma për të hekurosur. Kamera është tremb si gjithmonë. Ora ka vajt 12:30 i natës. Ne duhet të mbarojmë rroba sepse nesër kam prapë një ditë të ngarkuar, kështu që mirë është mos të kem asgjë për të bërë të paktën në shtëpi. Të mbaroj edhe me hekurin. Kam lënë për shër, kam lënë dhe takimin e qërpik dhe nesër në mëgjes, kështu që do shkoj të bëj qërpikat njerë në mëgjes. Pastaj, e kam në orën 10 në fakt, do shkoj një dhe saldeza, pastaj do shkoj të qërpikat. Uroj mos të vërmaj atje. Dhe do duhet të bëja dhe fund, në fakt, pas kam fare kohë, sepse më ka ikur tani, kam më shumë se 2 muaj, shkoj në të vajtëtori. Duhet me fakt tjetër të bëj diçka ose t'i hej ose bëj diçka se po më të mbëj një shmasë tani për punën, sidomos në copat fillon edhe kapet në copa ose kur kapet e flokët në caron. Kështu që mirë do ishte të gjeja pak kohë dhe për fojnë. Dhe në dark do nisemi për koleksionin e ngjyrës për sëri. Do shkojmë në pliçi, kështu që do ju marr me vete. Prandaj ju them që këto ditë janë shumë të ngarkuara, por të paktën do mendohem që pasi të mbaroj me koleksionin e ngjyrës, mos të kem kaq shumë furnizime, të përqendrojmë në vlogmas. Dhe të bëjmë në një challenge, në një gjë më interesante. Gjithsesi dhe në tuj që do shkoj, do e marrë me vete unë. Kështu që vlog mas do vazhdoj qdo ditë. Uroj. Uroj si qdo vit që kemi bërë. Mos të kemi asë dhe një mungesë. Të pak të njerë tjera s'kemi pas mungesë, kështu që uroj dhe këtë vit mos të kemi.